Do të ndalemi në hapsirën e intervistës, do të flasim për zhvillimet politike dhe juridike në vendin tonë. Kam të ftuar zotin Shqirim Gjata, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zoti Gjata, ditën e sotme 22 organizata kanë dalë kundër paketës anti-KÇK. Cënon pavarësinë e pushteteve, por në të njëjtën kohë cënon edhe pavarësinë e qytetarit. Në gjykimin tuaj si jurist i mirënjohur, por edhe me një karrierë të gjatë, si cënohet privatësia e qytetarit dhe si cënohet në të njëjtën kohë edhe pavarësia e pushteteve? Domethënë, flasim për aktin normativ që u quajt anti-KÇK, aktin normativ për masat që i dha kompetencë. Paketa kaloi me akt normativ. Po. Po, dhe para njërë, si mund të kaloj një paket plus, me akt normativ? Ja, të shpikoj. Dhe më thonë, po për ligjin për policinë, do të bashkua po të ndajmë, flasim pas taj ligjin për policinë e flasim më pas. Atëherë, që të paket, ligji për policinë, që mos të ngatrohet dhe qytetarët, po flasim për përgjime dhe po flasim pa vendim gjykate. Qëndrojmë te kjo anti-KÇK-ja. Pra po qëndrojmë vetëm i meqenëse sa tha 22 organizata dhe ku cënohen drejtat e qytetarit, qëndrojmë te ana juridike. Pikërisht. E kësaj. E para, mënyra se si është ndërtuar, e para, nuk bëhet me akt normativ, se s'mund të marrësh masa të tilla procedurale penale, t'ja heqësh ose t'ja dublosh organit prokurorisë dhe t'ja hapësh një organit tjetër si është policia. Pra, ti ke cënuar kolonën kryesore të ndjekjes penale, që parashikohen në kodin e procedurës penale. Pra, nuk mund të bëhet me akt normativ diçka që parashikohet në mënyrë si thuash strikte dhe vetëm në një ligj që është kodi i procedurës penale dhe votohet me 84 vota, se jo më kod votohet me 84 vota ai, se kërkon një kompromis shumë më të madh. Që po të kishim Senat duhet kalonte në dhomën e dytë në Senat ky lloj ligji. 84 vota një ligj. Po kodi i procedurës penale pra, kërkon 84 vota. E ka vetë kushtetuta, kodet kërkojnë 84 vota. E ka kushtetuta një gjithë tjilë. Po, të, në 98 kjo me 84 vota u vendosë për shkak se ne nuk miratum senatin, dhomen e dytë të parlamentit, dhe tha me 84 vota, dhe përfundum duke blejt e butet. Kjo ishte kushtetuta, po, shiko, shmarojmë kur tani me spikimi juridike. Po, të qëndrojmë të kjo. Kompetencat që janë dhënë policis me akt normativ i takojnë kodit procedurës penale, prokuroris dhe gjykatës. Nuk mundesh ti të sajosh një li, as liq tjetër jo e jo. Mëna se me 84 vota, së është kod, është për nga rëndësia, ka një hierarki normash, kushtetuta, kodet, li aktet nërkomtare, kodet, ligjet, VKM-t e tjera me rrallë. Akti normativ vjen pas ligjeve, se ndjerë qeveria, miratohet brenda 25 ditëve në parlament, po është për gjëra tepër, si të theunë, në bazike dhe emergjence, urgjente. Kur duhet kemi një akt normativ? Për atërmeti, për shemë, për bugjetin, ose për të marrë masa për tërmeti, se s'ke kosat më ledhësh parlamentit, se are mund bi tërmeti se lërë qofë, shemë dhe godinë e parlamentit, që s'kemi që pëjmë. Por, qeveria ndërhyn me masa emergjente. A një përmbytja, a një smundi tani, ku të se që është kjo epidemia që mund bi, pra për gjërat e tila është akti normativ. Me gjitha të, tani, a i këshu thot, kryeministri e interpretojë unë kushtetutën, ne gjykatë kushtetuese funksionale, s'kemi dhe i prandaj tallet si të doj, por talem të, të qëndrojmë të kjo, pra shkelja parë që është bërë me akt normativ. Me akt normativ mund zgjidhë diçka emergjente, po jo të marrësh kompetencat e kodit procedurës penale dhe t'ja japish policisë. Kompetencë që i takojnë prokurorit, një. E dyta shkelje, krijon një organ me kryeministrin e brendshëm, vartësi të cilit është drejtuesi prokurorisë SPAK, drejtu, edhe prokurori përgjithshëm. Dakord? Çfarë probleme është paraqet? Dhe shkel parimin kushtetues të ndarjes pushteteve. Nuk mundet institucionet e pavarura drejtësisë për asnjë një lloj arsye të jenë në varësinë për një sekond në jetën e tyre të ministrit brendshëm. Jo të krijosh struktura aty që përfilan problem për çështje të krimit të organizuar, terrorizmit, për sekuestrat e pasurive të tyre që janë pjesë e hetimit, ky do shkojë do jap llogaritë ministrit brendshëm. Atje. Mos mendoni se do keni shansin ndonjëherë ju gazetarët të jeni live atje transparencë, të shikoni se çfarë po flitet në ato mbledhje ku ministri i brendshëm të thras në Gjevap prokurorin e SPAK-ut. Dakord? Harrojeni si u le njëri të shkoni, shikoni çfarë po flitet atje. Tjetër, të vazhdojmë po prapë me anën juridike. Se prokurori i SPAK-ut për çfarë është bërë SPAK-u? Për të arrestuar ministra, kryeministët e budet këdo që mendoj është i lidhur me krimin. Ti ai tani e vendos SPAK-un nën varësinë e ministrit të brendshëm. E ka të qartë SPAK-u fushën e vet të veprimit. Tash se çka ka qartë SPAK-u nuk e di. Me që apëshojmë s'ka shumë gjërat qarta. Ose nuk do t'i ketë të qarta. Që nga dosja 184, që ja këthe u dibrës, dosja bajrave, e ku di unë që ka të tjera. Me së po, diskutimi për SPAK-un, më falë, diskutimi për SPAK-un është debat tjetër. E po flasim tu tani. Pra, në vënd që kësë SPAK të marë masa, të vërë para përgjësis,
Kush janë ata për shkak që kanë dalë në përpërgjime? Tani do shkoj t'i jap përpërgjime për blerje vjedhje votash që e ka SPAK-u si kompetencë. Ai duhet shkoj t'i jap gjevap ministrit brendshëm atje. Kështu e kanë bërë. Kjo është shkelja e dytë, po me akt normativ. Institucion kushtetues i krijuar i posaçëm me i plot fuqishëm për çështjet e krimit të rënd, do shkoj tek jap llogarin ministrit brendshëm. Dhe e dyta, shkelja e dytë, shkelja e tretë është se mund të përdoret. Ja, sepse policia mori nderuar, drejtori i policisë, shefi i komisariatit, gjitha mund të jenë njerëzit më të ndershëm në botë. Si thot Shakespeare-i te Jul Cezari, Bruti ishte njëri i ndershëm, po e vrau. Dakor? Tani edhe këta mund të jenë njerëzit më të ndershëm në botë, pavarësisht se 3 vjetra Shqipëria ka qenë det me kanabis, se kemi qindra emra e oficerësh policie, sipas agjensive, jo vetëm agjensive inteligjente, të huaja e të vendit, po dhe agjensive mediatike të vërtet të serioze, që kanë nxjerrë me qindra emra policisë të përzierë me drogën e kanabisin. Tani ti këtyre po jep kompetenca për të bërë ç'është ndjekur ato që për të bërë ato që quhet ndiq paran, për ndjekur paran e krimit. Po i var pak bëlqin ujkut në qafë. Por të vazhdojmë me pjesën juridike gjithmonë. Çfarë mund të bëjnë? Tani policia është palë. Çfarë do të thotë shpal? Në qoftë se policia më vjen mua apo juve për një sekuencë apo një diçka, ne jemi pal me njëri tjetrin, po duhet kemi drejta të barabarta. Atëherë çka ka? Prandaj ka prokurori dhe gjykatë që duhet të jenë të pavarura. Policia është e pavarur nga kush varet? Varet nga kryeministri, nga politika, nga ai që ka pushtetin. Po kush na garanton që s'do ta përdor policinë ai me këtë rast? Pushteti politik, kryeministri do ta përdor policinë për interesat momentit qoftë elektorale? Atëra mund të a do të shërbej kjo për vënje gjobash ndaj biznesit në emrin e sekuestrës kundër krimit? Që kemi të? Do shërbej, apo s'po vinë zgjedhje tani? Dhe moment tjetër, prapë dhe kjo është një shkelje, moment tjetër që unë e kam thënë dhe vazhdoj ta cilësoj fort, mënyra se si do veproj duke i dhënë të tilla kompetenca, duke shmangur, ti dublon institucionet, sepse ke një nën që thua, kjo drejtohet kundër atyre që kanë vendim gjykate të formës për. Mirë, debat është, po hajde. Do na zgjidh Strasburgu, kam frikë me ndaj faturë, po ta shohim këtë punë. Profesor, të ndalemi një çast. Ju thoni dublimi institucioneve. Ndërkohë qytetarët e ndryshëm që i dëgjon ose dhe artikuj që mund lexosh thon luftohet më shumë krimi. Pra kemi më shumë struktura të cilat luftojnë krimin. Tani çfarë probleme sjell dublimi institucioneve dhe pse nuk e lufton krimin dublimi institucioneve? Atëre, nëse do të shkojmë me këtë që qytetarët e ndryshëm thon këtë apo qytetarët e ndryshëm thon atë, sepse o kanë bërtit urra qytetarët, që s'është ashtu, tamam, po për Enver Hoxhën e sa herë nxirrte e grupa armiqësore ai që i qonte në litar, por problemi nuk është kjo, është propaganda e Diramës. Qytetarët po thon këtë, janë shumë të kënaqur. Qytetarët sa herë dalin gjëra të tilla, mua më kujtojnë atë fëmin që edukatore i thoshte se lodrat më të bukura janë në Shqipëri dhe ai filloi çante, tha du me shku në Shqipëri. Tani gjithmonë kur ka gjëra të tilla plas propaganda. Ta lëm propagandën, qëndrojmë te kornizat e ligjit. Jeta na ka provuar që ne duhet bëhemi shtet ligjor, shtet i së drejtës. Duhet zbatojmë kushtetutën, duhet zbatojmë standardet evropiane për drejtat e njerëzit dhe demokraci, mbi bazën e cilave ndërtohen ligjet. Dhe jo ti bëjmë qefin qytetarëve që s'janë kërkuar, që s'kan asnjë lloj përfitimi nga kjo, se shiko po luftojmë krimineve. Nuk bëhet qefi duke sekuestruar makina të bukura. A di çfarë do të thotë kjo? Edhe sikur të arrijë krimit të organizuar që sekuestroi makinat e shtrejta, 100.000, 150.000, 200.000 euro morën vetë makinë blinduar. Ku duhet të sa mund të kushtoj një makinë blinduar, çai ka sekuestruar apo vilen apo fermën apo më the thash. E kuptoni se krimi jonë i organizuar ka lidhje të fuqishme me mafia ndërkombëtare dhe me segmentet politikës, me politikën shqiptare, me qeverinë shqiptare, këtu dhe segmentet ndoshta të politikës ndërkombëtare që e përkrah këtë lloj krimi dhe pastrojnë qindra milion, ç'po them, ç'po shkojmë me zero më shumë, qindra milion euro. A ka krim më të madh se sa 200 milion euro presin të pastrohen te toka teatrit? Që kërkojnë të shemen ata në emrin asaj zhvillimit e një teatri të ri. Thjesht pastrim parësh është ajo. Tani, dhe këta mendojnë, po themi qytetari që mendojnë se po luftohet krimi duke i marrë makinën atij apo vilën atë dhe kur çapo i bën, po i heqë shime floku krimit. Ë? Si thotë ai në atë shprehjen popullore të malçorëve ton, hiqja çimën derrit. Pra, çfarë është kjo? Sikur një ky qytetar që ka rrogën 400-500 mijë lekë muaj të vjetra, ti marrësh një herë të vetme,
një 200 lekë vjetër, kjo sekuestrosh. Kështu është pasoja që i bën ti krimit organizuar, korrupsionit lart etj. Me këto. Dhe tjetra, pse s'ka vënë korrupsioni shtetëror? Se nuk del Edi Rama, ti thot edhe për politikanët, ka drejt policia ti çoj letën ti thot, me çka ke vënë këtë vil? Edi Rama po nuk u përgjigj pyetjes së studentit Vlorës se si e ka bërë vilën e Sorrelit, kot e ka. Asnjë qytetar nuk e beson për këtë. Dakor, por edhe Basha duhet ta vazhdonte tezën e vet që kërkoi veting të politikës. Po. Sepse edhe shoh dhe gjykoj që Partia Demokratike u tërhoq nga vetingu i jo, politikës. Jo, absolutisht. Nuk është tërhequr? Absolutisht. Është platformë e detajuar. Si do ta bëni? Unë kohë nuk e di ka qenë, duket, mos gaboj shtatori 19-s. Jo, shtatori 18-s. 18-s. Shtatori 18-s. Kur ka dalë. Dhe ka qenë platformë kaq e bukur e ndërtuar, e studiuar, detajuar. Hajde, mund të ketë diskutime, debate, të rregullohet ndërsa të hidhet në ligj të bëhet nene. Por ata nuk e pranuan asë se si të bënin vetingun në politikë. Dhe ne kemi thënë që në momenti që të vinë pushtet, do insistojmë që ta bëjmë të ndërtojmë platformën e vetingun në politikë. Absolutisht, nuk ka asë një tërheqe, ajo duhet bëhet, dhe po jo them, është imperativi kohës. Nuk e Shqipëria po su bënë vetingun në politikë. Pra mund themi që në 100 ditët e para në qofë se PD-ja vjen pushtet, qështë, do të kemi një ligj... Do të flasim për programin e PD-s? Jo, dakord, po... Dakord, absolutisht është... A do të që do të kemi një ligj për vetingun e politikë? Është, pa tjetër, më saroj, më sa që është e votashe, ka shumë, por që platforma është në programin tonë, vetingun politikë. Kuptoj. Një për një, si që rështon gjyëtarët, do të rështon politikanin dhe të rështon. Si konkuron? Anti kap çfarë të kapësh, faktikisht si e ka emrin në të vërtetë ky ligj se kemi bërë. Akti normativ për masat e shtetit për sekuestrimin e pasurive të krimit organizuar. Ka një titull të gjatë. Ka një titull të gjatë. S'ka rëndësi më, por është si konkuron me antimafian. Kemi patur një ligj antimafia, si konkuron ky ligj me antimafian? Antimafian e zbaton prokurori me gjykatën. Dhe është shumë drastik, ë? Do thojë është shumë më tej, se ne kemi disa ligje të tilla, për shembull është dekriminalizimi. Ligji antimafia, është vetingu. Apo këto konkurencët në organet e reja të drejtësisë, se jemi edhe pa institucione sot pikërisht për këto. Megjithatë, ligjin antimafia duhet ta zbatojë prokurori dhe gjykata. A di çka ka ligji antimafia? Se prandaj ka heqë ai ka kalu. Në qoftë se ke qenë i dënuar, përveç këtij personi, edhe familjarëve të tij të afërt duhet të sekuestrohet pasuria që të hetohet një për një, që cila pjesë e kësaj pasurisë ose ndonjë pjesë ose e tëra është vënë mbi bazën veprimtarisë së tij mafioze, për cilën është dënuar. Pra, je dënu për drogë, Shqipëri, Italinë, Kambogja, Shrenci ka. Këtu do të merret pasuria, mbas ligjit antimafia, ty vllajt, nënës, babait, fëmijëve, gjithë çka ke rreth rrotull, dhe do të hetohet nëse e ke vënë mbi bazën e aty. Tani, ky këtë ja ka kalu policisë. Mund të vazhdoj? Po, po. Ky këtë tani ja ka kaluar policisë. Dakor, ja ka heq prokurisë. Po mirë, a ishte i dënuar në Itali vllai Fatmir Gjafës, ministri i brendshëm? 7 vjetë burg për trafik kokaine? Po, a bëri në i gjë prokuroria, apo kryeministri për mbi, edhe mbi bazë, ja kishte ligji, pse nuk ullë ti verifikon të pasurit, me qa i vure këto? Dhe tani, qërë bën, tani, për tja hej spakut, se pambarësi se ka dorë në spak, po themë me qa përshojmë dhe tashi, ka fuqi mbi spakun kryeministri, por ne esër mu mos ta getë të fuqi, atër ja hoqi spakut dhe ja kaloj policisë. Qa po bën policia? Pse nuk i merë me rallë, orë zotëri, filani ka qeni dënuar, ku i ka pasurit, dakord jemi, apo këto që kanë lidhje me politikanët shohen këto. Këto s'kanë makina shteta, nuk kanë vila, nuk kanë pasurit që duhet në kontrolu. Pra më kuptoni, gjithën ja ka heqë prokurisë për ta marë për vete, për ta pasë në kontrol, për pasë në kontrol, edhe prokurisë pakun, edhe vetë krimin, mi thonë do bësh qatë themun, se ti kam pasurit, por edhe vetë biznesin nesër, biznesin që punon në mënyrën më të nëshme të mundshme, që pagun taksat, paguaj se po vinë zgjedhjet, ose ndryshe ta kontrolloj pasurinë nëse kemi mbi bazën e krimit apo jo. Si jom kote njësa që parë, ka një nën që përcakton kush janë subjektet e këti akti normativ, që ka drejt policia të kontrolloj. Ata me vendim gjykate, ata që janë në hetim, dhe personat e tjerë për të cilet ka dyshim i mbështetur në një fakt të ligjit. Imagino që fa shprehje, të japësh policit ndorë këtë. Unë dyshoj për ju, kam dyshime që pasuria juaj, dhe thënë, është mbështetur në një element të faktit. As fakti o të mamë, po në një element të faktit. Dhe vite se kohës të e pasurin. Shka mas vendim gjukatës, që jam në hetim, që jam as gjemur. Atërë biznesin e bënd copë-copë me këto. Pra në e me të drejtë kandalat, është antikushtetuse kjo.
Do të ja ndalëshim, ju keni ngritur dhe një problem tjetër sa i përket shtimit të kompetencave të policisë shtetit, ku keni thënë se pa vendim gjykate apo prokurorie mundet që të përgjoj. Është projekt ligji për policinë, disa shtesa në ligjin për policinë. Në 2014 në duket, se kemi bërë një debat atëherë në për media, po ta nuk i përsërisin, është hedhë këj projekt, u bë ligjë, shkojnë gjykatë kushtetuse, gjykatë kushtetuse e shfëqizoj. 2015 e shfëqizoj, unë kam vendimin dhe e kam citu, janë 30 faqe vendim. Qarë ka ajo? Tani, në qofse përgjohet telefoni juaj, apo i imi, apo tjetit, duhet ketë urdhër të prokurorit e i miratuar nga gjykata. Pra, ka disa fakte, ka disa dëna, ka disa indicje, nuk mund na arrestoj, nuk mund se ka faktet e plota, atë na vendos se po shikon që po bëhemi të rrezikshëm, po bëjmë tregtin narkotike, se ku diun korrupsion, terrorizëm, po si gjëra ku diun çan këto, dhe na vën në përgjim. Po prokurori me gjykatën, sepse kushtetuta thot, vetëm prokuroria merret me hetimin, asnjë organ tjetër nuk merret me hetimin përveç prokurorisë. Dakor? Tash ti këto ja heq dhe ja jep policisë. Pa urdhër gjykate ka drejt përgjoj. Atë çfarë do bëj policia? Policia merr listën dhe do shkojë se si do nai përgjoj telefonat, bie fjala kriminalëve. E ka numrin e tjerë, shkon i kërkon Vodafone, ku diun kompani celulare që janë këto. Ata kanë detyruar se e ka me ligj policia. Ata nuk e dinë se kjo listë hyn ato që duhen hetuar apo jo, se s'bën hetim janë kompani celulare ato. Këtë punë e bën prokurori. Prokuror s'ka se e ka shkëputur, atëre policia me urdhët e Tiranës bën çadoj se emërohet të shkarkohet nga Rama me Leshin. Ministri i Brendshëm me kryeministrin e kanë dorë policinë. Atëherë qon listën na përgjon, përgjon kundërshtarët politik, përgjon gazetarët, përgjon biznesin, përgjon bashkëpunëtorët e vet, sa ata i ka tmerrë e Dinamës, si janë Veroqa. Unë këto dhe i kam shkruar në një shkrim madje. Përgjon edhe bashkëpunëtorët e vet. Po si mund të krijosh forca të tilla policore me këto kompetenca? Po ti nesër, nesër larg qoftë, nuk heq dot një drejtor. Se thotë ai, shikut i kam përgjimet. Për filan ministër, filan deputet, filan për ty vet, nuk më heq dot. Dakor se s'keni parë gjë akoma. Do të rregull. Kur nuk mund të krijohen të tilla pushtete kaq të fuqishme, segmente kaq të fuqishme pushtetit se shkatron ndarjen e pushteteve. Zoti Gjalla, pra, ka shkel kushtetutën në shmangin e prokurorisë, nga hetimi si i vetmi organ që merret me hetimin dhe fuqizon policinë e bën një armë drastike. Unë kam fytyrë një Gestapo po bëhet policia kështu si po e ndërton. Dhe e fundit, më fal se po të ndërpres. Imagjinoni çfarë policie a thot për gjyqtarët e prokurorëve të tej që janë thot, në prag të vetingut dhe për t'i shpëtuar, për din që do i heqë vetingut dhe kap qatë kafësh. Po policeta nuk janë veting? Po kur në doli ka që forë se pas të rendeshme pa korruptushme policia shqiptare? Ha? A nuk kanë qenë tërë të përzirë me drogën e me trafikun e me sa emra, sa shu, sa oficere policia në ndjeke? Dhe këtë t'i fuqizon me kompetenca? Asgjë nuk po bënë, po ja heqë prokurisë e gjykatës për emrë për vete. Po, përsa ko ju dhe shumë një histori të tila ka plotë. Ju i quajni të gjitha këto antikushtetuese. 22 organizata, Komiteti Helsinki dhe të tjerë, kanë dalë dhe i quajnë antikushtetuese paketën anti-KÇK. Si veprohet... Falë, zotës, që ngemi vetëm, pra, nuk është vetëm opozita që pa e kundështon për nevoja politike, po themi, po që e vërtet? Opozita nuk e kundështon thjesht për nevoja politike, qytetarët nuk e kundështojnë thjesht për nevoja politike, organizatat nuk e kundështojnë thjesht për nevoja politike. Nuk ka gjykatë kushtetuese, si zgjidhet kjo gjë? Kjo është pasaj që abuzohet, që duhet ndërhyrë dhe kjo kërkon zgjidhje politike. Në çfarë kuptimi, çdo të thotë zgjidhje? Po të kishim institucione të fuqishme, leçi nuk do bësh një herë. O zotri, ku ma gjen më, ku ta gjem kohën që se shumë kanë kritikuar ato kohë çfarë kanë thënë për qeverisën e Sali Berishës. Gjykata kushtetuese i shfuqizoi 21 ligje për 8 vjet. Et për çfarë ligjesh po flasim që as bëhet fjalë për këto budallë që më. Për anti-KÇK këtu akte normative për policinë. I shfuqizoi ligje për pronat, për hipotekën, kompetencat e drejtuesit hipotekës. A ku diun çfarë kishte tash, ka qenë një ligj për KLD-n atëherë. Pra, gjëra të tilla që sot mua është për të qeshur çfarë ligjesh i ka shfuqizuar gjykata kushtetuese Sali Berishës dhe ne diskutoi atëherë që jo autoritarist, jo po kak diktatoriale, jo më the thash. Shikoj çfarë bëu tani, skemi as gjykatë kushtetuese as gjykatë lartë. Si çfarë ligjesh ndërmerret Tirana, ku të shkojmë? Se prandaj po them, po të kishe institucione të forta të rregullta dhe një mentalitet demokratik të rregullt, zbëhen këto ligje se s'ka nevojë të bëhen. Çfarë do shkosh të shfuqizon ai? Në këtë moment që ti nuk ke gjykatë kushtetuese, duhet zgjidhje politike. Një qeveri tranzitore me një periudhë kohore të caktuar që të çlirojë organet drejtësisë, të pastrojë policinë nga këto dhe zgjidhje të lira të ndershme.
të parakoshme. Zoti Gjata, dhe një pyetje të fundit. Kur takoni, ju jeni familje juristësh, kur takoni ndonjë mik tuaj të huaj, i cili nuk merr vesh shumë për Shqipërinë, si ja shpjegoni që një vend nuk ka as gjykat kushtetuese as gjykat lartë, një juristi tjetër? Dhe si ndihen? Nuk ka nevojë t'ja shpjegoj sepse kjo është totalisht e papranueshme. Domethënë, sa herë ne diskutojmë në lidhje me çështjen e mungesës institucionale në Shqipëri, dhe ka pasur gati të thoja një terr informativ për sa i takon çfarë po ndodh në Shqipëri, por djegja e mandateve, 10 protesta dhe mos futja në zgjedhje dhe arritja si rezultate 9 pikat e Bundestagu dhe refuzimi nga Franca e vende tjera i negociatave, të gjitha këto bashk bën, dhe sidomos protestat, bën që media ndërkombëtare të vërshonte drejt Shqipërisë. Artikuj dokumentare nga New York Times, CNN, Washington Post, etj. Lezëri i Amerikës pastaj. E deri me rradhë e përgjimet që u botuan deri tek gazetat e televizionit italiane, greke, gjermane, franceze, gjithandaj. Pra, nuk ngeli vendi i hemisferës veriut pa folur për protestat në Shqipëri. Çfarë ndodhi? Kjo zgjoi opinionin real, jo burokratik ndërkombëtar. Dhe prandaj do të them pikë burokratik. Jo burokratik. Real në kuptimin tonë, jo burokratik e kisha. Që nuk e shikon me sy se s'ka interes, nuk ka interes, interes burokracia ka interesin e vet të momentit, prandaj edhe është më e kufizuar e ka probleme sjell përplasje. Faktorin real, jo burokratik ndërkombëtar. Arritim të 9 pikat e Bundestagut. Një pikë duhet ta ngjyshme në një pikë do ta plotësojmë ne që është reforma zgjedhore dhe prandaj jemi ulur ta bëjmë. Tetë të tjera do t'i bëj Edirama si të pish detin. E para punës duhet qoj tërë gjiknurët me shokë, duhet qoj para gjyqës. Si a thotë Bundestagu, duhet i qosh ata. Ai nuk meret me këtë, do bësh hetime, do lirosh prokurinë, bëj hetime. Dhe e të një s'ka ndodhur. Pra, e gjitha kjo e ka ngritur opinionin nërkomtar. Dhe ajo pastaj që thatë, që të them të pyrja juaj, që si a bën ajo që thotë që ka mundësi, s'ka gjykat kushtetuese. Ajo që diskutoj është, Shqipëria është rasti dytë pas 1938-s, kur Hitleri pushtoi Austrinë, që bëri anshlusin në bashkimin me Austrinë, dhe mbylli gjykatën kushtetuese. Kryetari i parë i gjykatës parë kushtetuese europiane Hans Kelsen dha dorëçin. Atën kë ka qenë rasti i parë. Rasti i dytë është ky joni. Ne s'kemi as fashizëm, as diktaturë, po drejt asaj po shkojmë, se po gjykatë kushtetuese aty shkon. Zoti Gjata, ishte kënaqësi t'ju kisha në studion e Ora Newsit. Faleminderit juve.